Përshëndetje shikues të nderuar, jemi me emisionin në tribunë të televizionit Pologu me profesorin e ekonomisë Besnik Fetaj. Zotri Fetaj, përshëndetje, mirë se erdhët. Mirësi u gjeta, faleminderit për ftesën dhe për këtë diskutimin që do ta kemi sonte në këtë emision. Pa problem. Profesor, jemi në një gjendje aktuale ku vazhdimisht çmimet vetëm po rritet çmimi, realisht kishim një problem me ngrirjen e çmimeve, ajo mas tani më u hoq nga qeveria ose më saktësisht i skadoi afati, tani më u rikthehet të vëshoja për produktet bazë, duke filluar prej miellit, bukës, vezëve dhe produkteve tjera bazë ushqimore. Si e shihni këtë problematik dhe sa mendoni do të ndikojë mbledhja e ashme e seancës qeveritare ku pritet të diskutohet realisht edhe rikthimi i të vëshos për produktet bazë ushqimore? Si që inflacionin vetë është problem, kryesor, veçanisht në shoqërit. Do të ndërpres këtu. Për inflacionin, mund ta përktheni pak për shikuesit pasi shumica nuk e din atë kuptimin e inflacionit. Kur bëhet prologaritë e inflacionit bëhet në dy mënyra kur bëjmë prologaritë e inflacionit. Inflacioni në fillim kur bëjmë prologaritë në përgjithësi është rritja e çmimeve mesatare në një periudhë të caktuar, si zakonisht brenda një viti. Ndërsa gjatë prologaritës së inflacionit tash prologaritet në mënyrën e parë prologaritën inkuadrohen edhe ushqimet edhe këto burimet energjetike, dhe më thënë energjenset, në prologaritën e inflacionit. Ndërsa, pa këta, kur përjashtohet ushqimet dhe përjashtohen këto në energjenset, respektive shërime elektrike, nafta, këto karburantet e kështu me radhë, atëherë bëhet prologaritja e inflacionit bazik. Dhe më thënë, inflacion bazik nënkupton në me përjashtimin e ushqimeve dhe energjenseve në prologaritën e inflacionit. Kur merren edhe ushqimit, energjenset në prologaritën e inflacionit, atëherë inflacioni është inflacioni i përgjithshëm i cili prologaritet si rritja e çmimeve mesatare të përgjithshme në një periudhë të caktuar kohore, për shembull brenda një viti kur bëhet prologaritja e inflacionit, se sa do të jetë inflacioni brenda atij viti. Që do thotë përveç inflacionit bazik atëherë kur inkuadrohen edhe ushqimi, edhe këto energjenset, atëherë e kemi inflacionin e përgjithshëm. Pse përjashtohen ushqimi dhe këto energjenset nga përllogaritja e inflacionit bazik. Përjashtohen për arsye se ato kanë çmim përcaktuar mbas ofertës dhe kërkesës në bursat ndërkombëtare. Që do thotë vijnë deri te ato kanë një çmim fluktuative. Domethënë fluktuese, domethënë të cilët kanë lëvizje shumë të mëdha. Për shembull, nuk do të thotë nëse më pyeten tash me fillimin e krizës luftës në mes Rusisë dhe Ukrainës, filloi të vijë deri te rritja e këtyre energjenseve. Për arsye se Rusia dhe Ukraina janë prodhues kryesor të gazit, këtyre repromaterialeve në prodhimin e naftës, benzinës shumë rrad, që do thotë ose nafte pa rafineruar, që do thotë atëherë më njëherë për shkak luftës oferta u ndal. Oferta kundrejt kërkesës, çmimet filluan të rriten në bursën ndërkombëtare, e cila si pasoi rezultoi në rritjen e çmimeve në tregun botëror. Kjo rritje nuk do të thotë që do të jetë e përhershme në këtë mënyrë, por arsyesa se me ndalimin e luftës ose me gjetjen e formave alternative për furnizim me karburante në tregun ndërkombëtar dhe kur do të bie oferta kundrejt kërkesës, një farë balansimi, dhe pëlluje gradualisht rënje e çmimeve të energjenseve, e cila do të rezultoj në rënje në çmimeve të ushqimeve, ku për shembull ushqimeve dhe çmimeve tjera të cilat se ju e dini se si çdo gjë që prodhohet sot në ekonomi, prodhohet në përmjet këtyre karburanteve, që do thotë janë pjesë e kosës në prodhogaritin e çmimeve. E tani, që do thotë inflacionin, përgjithsi kur bëhet prodhogaritin e inflacionit, më i rrezikshëm është inflacioni bazik. Ki inflacion bazik, të më thënë co-inflation, thire ndryshe edhe për logaritet në to institucione ndërkomtare, financiarë, si për shemë fondi monetarë ndërkomtare dhe banka pëtërore, në të cilën ati problemi është se ato qmime pasaj shumë pak fillin të bijen. Për shemë rritje qmimi të banesave, rritje qmimi të beturave, rritje qmimi të ca artikujve të cilët nuk hin në kuadër të produkteve ushqimore dhe produkteve të këtyre energjenseve, ata produkte, ata mavra, ata produkte shumë pak
pastaj bie çmim, mund të bëjë ai për shembull 20-30%, ndërsa ke ushqimi dhe energjinë, për shembull, besoj që aty mund të ketë rënë një 50-60%, 70% të çmimeve, edhe rënja e çmimeve të këtyre produkteve të energjinëve do të rezultojë në uljen e çmimeve të ushqimeve, dhe një kusht që ne kemi edhe krizën tash të grurit, për shembull, e cila Ukraina ishte një furnizues kryesor, mbi 70% të furnizonte Europën dhe një pjesë madhe të botës me grur, ku në përmjet grurit pasaj prodhoheshin produkte tjera ushqimore, të cilët tash në munges të grurit dhe pilluaj të rritet qmimi grurit. Rritet qmimi grurit do të rezulton në rritjen e qmimit të produkteve tjera ushqimore të cilët prodhohen. Ashtu që tash në situate e krizës, në të cilën do shohim sa do të zgjatë lufta, po mendimi im është ka fillimit e tuarit, nëntuarit dhe vijet dhe rritet stabilizimi i qmimeve, çmimeve. Për arsye? Për arsye se unë besoj që mbrenda 2-3 muajve lufta do të ndërpritet, do të marrë epilogun e saj, ose nëse vazhdon ajo qytet çështë. A është kjo e parapart për arsye se dita ditës vjen Ukraina duke u dorëzuar në një farë forme për shkak të asaj që të bllokimit të shumë tonelatave gruë që ja kishë bllokuar Rusia, po ashtu edhe për arsye të në një farë forme mos intervendimit ushtarak të NATO-s në Ukrainë, ose tash, më dobët, dita ditës më dobët ushtarakisht? Ajo është aspekt politikë, nuk më hi një analisë të tilë të bëjë për shemë Ukrainës, se për shemë ku të dërzot, ku nuk të dërzot, po më do është e në tërhiqet e Rusia, edhe nuk i dhjetë asaj, mirë po mendimi ime është e se epilogu i kësaj çështje mund baruaj brenda 3 muajve, 4 muajve, në të cilën pastaj gradualisht të filloj të vëjë deri të stabilizimi i këtyre energjenceve dhe e cila do të rezulton në stabilizimin edhe të çmimeve të ushqimeve. Çmimet të ushqimeve dhe çmimet e energjenceve mund të bëjnë shumë, në mënyrë drastike, 40-50-60%. Deri në 50% bëjnë. Kjo mund të bëjë, okay. Nëse mendon se do të kthehen çmimet në periudhën para krizës, aty jena kretë gabim, përësi se është problem që të kthehen në periudhën startuese, kur kanë startu të rritën çmimet e karburanteve dhe njëkohësisht rritje e çmimeve të grurit dhe produkteve ushqimore. Mirë për të bëjnë... Ta sqaroj për shikuesit, përse pritet brenda 2-3 muajve, jo vetëm ju e thonë shumë analistë qoftë këtu, qoftë ndërkombëtar, që për një kohë të caktuar, një kohë të shkurt, pritet që të stabilizohet tregu, dhe ja pse pritet stabilizohet tregu. Për shembull, Turqia ka huazuar me qera, e ka marrë një pjesë të madhe të territorit në Afrik, e cilë janë gati sa komplet Ukrajina, dhe e ka mbjell me grur. Një që nuk do të të mbjesht, nuk dhe kesh grun, gati atë sasi të grurit e cilën dhe prodhën të Ukrajina, dhe prodhën të Turqia në një pjesë të Afrikës. E ke përrasi, okay. Që dhe thot, pastaj, si zakonisht, individet, kompanit, firmat, gjdo herë putën në biznes kur shuan se ka profit. Ato e din që grurit do të ketë profit. Edhe të veç janë putë në atë biznes. Ja për shumë Turqia si shtetë, si qeveri, janë shtë putur në biznesin e prodhimit grurit. Që do thot, ne mendoj, unë mendoj që do të rritet oferta, me rritjen e oferta shmimet bëjen, kundrejt kërkesës e cila kërkuat në treg. Dhe më thonë, oferta kërkesa e përzakon shmimin. Momentalisht, për shkak luftës, kërkes ka shumë, nërsa ofert ka pa. Ishte dhe periuda pas pandemijis, kur u hapën vendet, fillun fabrikat punojnë, fillun të konsumohet më tepër, e rezultati i saj erdhi deri rritja e kërkesës për energjinë për karburante kështu më radh. Rritja e kërkesës për ato produkte të energjetike, domethënë erdhi deri te rritja e çmimeve. Edhe mbas pandemisë ne kishim rritjen e çmimeve, domethënë parasysh u hapën. Domethënë ti faktorët krijesuar, cili ndikojnë në rritjen e çmimeve ishte konsumi dhe kërkesa për këto për energjenset e caktuara, të cilët pastaj rezultuan në rritjen e çmimeve. E tash, edhe lufta e Ukrainës kur filloi, përsëri erdhi deri te rritja, domethënë ja, është duke shkuar në rritje, e cila pastaj nuk do thotë se vendet e OPEC-ut, vendet e Irakit, Irani e kështu me radhë ato vende, nuk do të prodhojnë naftë. Sa ato për shkak se shuan se ka biznes, ka profit, ato mënyrë intervenojnë në prodhim në një sasi produse më tepër se sa ata i kanë kapacitetet tash momentalisht. Pastaj hapen kapacitetet treja. Dhe filloi Amerika për shembull të eksportojë. E këto vende të OPEC të fillojnë të eksportojnë. Do të thonë, ato vetë që quajnë pjesë alternative se si ta furnizojnë tregun me këto produkte të cilët kanë qenë vendet evropiane të mbaruara nga Rusia në Ukrainë. Ju e dini se deri në fund të vitit duhet të ndërpritet importimi i gazit dhe nga ana e
e Rusisë. Që do thotë, më njëherë të analizojnë përtashmendet e Europianë kërë marë strategji për gjetjen e alternativës me nga ku depronizohen me gas. U shprejtë të jetë alternativa? Alternativa janë vendet e OPEC-ut, janë vendet qira, onë shtë Amerika, për shumë e cire, ka qenë onë shtë gashme, gazin e langshme, e këshme ratë, që dhe thotë, ato të nkohen, mendojnë për shumë se cilët shtetet dhe të paracitin si substitut të importit, të produkteve dhe cilët të importojnë nga anë e Rusisë. Të rikëthemi të kërëtik? Pra dhe i kërëthemi që mbrenda 2-3 muive do të vijet dhe të stabilizimin, pra si se ajo kriza mban, mirë po fillojnë të gjenë alternativa në ngritje të ofertës, rritje ofertës do të bëjë uljen e çmimeve, respektivisht stabilizimin e çmimeve, ku ekonomia do të kthehet në rrugën e saj regulare, regular path, i thonë. Tash momentalisht janë, pak edhe çmimet janë kaotike nëse i shuash në treg, për shembull. Shkosh diku, për shembull, kërkon dritar ose derë, të jep një çmim, shkosh ke fabrika tjetër, të jep një çmim, dhe me thonë, krijimi i çmimeve është në mënyrë kaotike, që do thotë nuk determinohet, nuk përcaktohet në aspekt ekonomik. Varësisht nga kërkesa e ofertës, po thotë janë rritë çmimet dhe vetëm vendon çmimi. Po kjo është pa mos analizuar se ka repromateriale, a janë rritë çmimi repromateriale, a rritë çmimi granulatit, a rritë kish çmimi. Do thonë kur do të rriten çmimet e përgjithshme, ti për shembull do bësh rritjen e çmimeve. Ato pa mos analizuar, ato thotë kanë filluar të rriten çmimet, por vetë fillon të rritet çmimi. Çmimi. Mirë, po ka edhe diçka. Nëse nuk ke shitje, dhe ish i detyruar të zullish çmimin. Po, këto është pak problematike, normalisht këto ka përgjithsi edhe inspektorati i tregut. Normalisht për derisa ndonjë nuk është çmimi brenda ekuilibrave të rritjes, brenda saj kornizës sa mund të rritë çmimi. Secili i rrit, secili biznes i rrit sipas mendimit të tij apo sipas dëshirës së tij për të marr profitin apo fitimin, por duhet të datë tek pjesa. Jo, okay. Inspektorati i tregut nuk mund përzihet. Për shembull në përpunim për segmentin e çmimit. Ti nesër mund dalësh, shesësh këmishën, ti ushnik mish kushton 100 lirë. Dhe më thënë asë kusë në përzejet në të ti me ndojë. Të kjo pjesë dojë të dalë. Kur dhe pjullojë po. Mos shqitja e këmishave tua, ti dhe jesh i detyruar gradualisht të izbulojë shmimit me qëllim të kryosh kërkes dhe shqiten këmisha tua. Flasë për produktet ushqimore, ka pat problematika qoftë për, jo vetëm këtu, por edhe në Kosovë, për vajnë, ka pat disa problematika që disa i kanë mshehur, nuk e kanë shqitur në shmimin aktual duke ditur që para prakisht më vonë të rritet shmimi, ka pat disa edhe dënimit po, qoftë prej, po ka pat edhe dënime ndaj kompanive të shitjes së produkteve ushqimore kanë fjalën, por duhet të dalë tek pjesa shitje spekulative. Po, duhet të dalë tek pjesa vendore, politikës vendore, sa i shifni të efektshme masat e qeverisë, qoftë në ndem gjatë pandemisë, por edhe më vonë mos të kalojmë më shumë tek ajo pjesë, fokusi duhet më shumë tek kjo pjesa e heqjes së TVSH-s, po ashtu edhe zvoglimit të TVSH-s të derivateve të naftës. Dhe a presni që të rikthehen këto dhe sa janë efektiva? Do të ndjekë ndonjë politikë tjetër realisht përveç uljes së TVSH-s? A pritet të rritet deficiti i borxhit publik për arsye të krizës? Presni politika tjera apo besoni se këto janë efektive këto politika sipas juve? Do të thashë do të thotë. Okay. Teoria e periudhës pandemisë pa domasat politikës ekonomike qeveritare, ku dhan rezultate somehow, tash nuk mund të themi se kanë qenë aq shumë gabuara, mirë po nuk mund të themi edhe aq shumë kanë qenë të qelluara. Do të thonë ka pas raste për shembull, ju e dini ato ndihmat kanë mbi dinar që jepshin, prishin para banka, infektuarshin më tepër njerëz e kështu me radhë. Do të thonë kishte do katastrofa të cilët nuk parashikohen. Mbra pa do ndihmat që i bënte drejt për së drejti sektorit të ekonomisë, nuk ishin të këqija, ishin të mira ku rezultuan në një zvoglim jo aq shumë të theksuar të rritjen të papunësis dhe zvoglim të punësimit të theksuar në atë periudhë. Dhe me thonë, ato u përmbajtën në periudhët e krizave, edhe pse, si zakonisht, unë jam i thari asaj që të ulen taksat më tepër në periudhët e krizave, me qëllim që dvije deri të rinjallet aktiviteti ekonomik. Tash, letë është t'i hekish taksat, t'i abondojsh taksat, mirë po vështirën tash t'i vendosh. Shqipni tash situata si erdhë. Erdhë situata tash për shembull kthehet të vëshëja. Fillon i rritën çmimet. U kthej të vëshëja ke rrima, u kthej të vëshëja ke karburantet. Dhe më thonë problemet jashtëzakonshme shkaktohen në të ardhmen.
Më thëmë pra si se të endronë sjellin agent për ekonomi. Për shembull, nëse unë një mësuar tash pa të vëshuar një periudhë 6 muaj, tash hajde të vendoj të vëshuar, e kështu më radhë më thonë ajo një masë jo popullore, e cila për shembull në teorisë mund të jak merret. Pra si se ose është të vazhdojë spaku deri në përfundimin e krizës Rusi-Ukrainë. Që dhe thot, deri në stabilizimin e shmime. Mirë po qeveria ka bujnë do ka bime qera. Dhe më thonë, ki inflacion që kemi në sot, nuk është vetëm si pasuaj importit të shmimeve, inflacion i importuar, përshka kritje se shmimeve të karburante e kështu mëra, po ne kemi edhe nuk rritet, unë nuk do opinionit të më keqë kupton, se nuk jem kundër rritjes së pagave. Unë jem pro rritjes së pagave, mirë pa më njën në këtë mënyrë se si... Në raport me bruto produktin vendor t'jen. Si e bërë e qeveria. Për shumë, pagat nuk rritën e periudet krizëve, t'i kje inflacion tash. Inflacion e pritët të përfundojnë 6.9%, inflacion i përgjishëm. Në më thënë, kure marrësh në mesatare, se ti, e këpton, nuk është një të, për shumë, ti, kure ajo rritja shmime mesatare në nivel të ekonomisë nacionale, në një periudet të caktuar kohore, nuk është një të ti të se ati në strukturë ushqimet hinë shumë pak krasuar me produktet qire, veturat, banimi e kështu me radhë. Por edhe me pagën minimale nuk ishte, më thonë, rritja nuk ishte në raport me bruto produktin vendor, më thonë, rritja me liqë. Po, që dhe thot, tas në ushqime në strukturë hinë ma pak edhe kur vinë për logaritja e inflacionit, ushqimet më të rritën në 20-30%, mi po janë rritë për shumë 10-15% këtone, si thonë, banesat. Në mesatare, kure merë inflacionit dhe përpondujem në me 6.9% dimini se dishin, 3.6% dimini se treshin, këtu e më parashekimet e fondit monetarë në dëkomtarë. Kemi ullje të GDP-së, rënje të bruto produkt i bënduarë dhe normal kuptuat. Dhe më thënë, duhet të reviduaj, ndoshtë e kanë reviduarë, që vërrije që ndoshtë me këtë rabalansin do të reviduaj, dhe më thënë, 3.2% rritet. E cila ndoshta do të jetë më e madhe se vendet e rajonit, ku parashihet se vendet e rajonit do të kenë rënje më të madhe ekonomike. Ku problemi i pagave? Pagat, në basi stabilizohet ekonomia. Ta shplasë si personalist. Nuk jam kundër rritjes e pagave, edhe mos këtë kuptohem këtë drejtim. Po, kure kje stabilizohet ekonomi, ta shti e nëzit, edhe është zjarë i tash në ekonomi, në përmjet rritjes e shmimit të karburantëve këshme e ratë, e tash vetëm e prinë në përmjet rogës minimaleve, rogës mesatare, rogave tjera të cilët e rritjen në sektorin publik. Ajo drejt për së drejti e ndikon në konsum. Rritja konsumit ndikon në rritjen e shmimive. Që dhe thëtë, në basit të stabilizohet ekonomia, stabilizohet inflacioni, kje punët këshu si duhet, e tek atërë, duhet të rritet rroga minimale. Nëse qeveria ka pas ndërmend të rritet rrogën minimale, e cila me automatizëm tash nxori probleme të tjera, të rritet pagat arsimtarëve në sektorin e arsimit. Të rritet greva janë. Pagat gjithë greva janë. Po kjo paga minimale është këtu. So, ai që është kemi paga mesatare do të dalë dhe thotë që ne jemi në periudhë të krizës, ne kemi inflacion. Ne nuk mund të aprim zjarrin ende më tepër të rritim inflacionin dhe për arsye e vendojmë në moratorium rritjen e pagës minimale në kushte më të mira kur do të vijë deri te stabilizimi i ekonomisë me përfundimin e luftës Rusi-Ukrainë, tek atëherë mund të diskutohet për rritjen e pagave. Atë me qëllim që kur të kishim inflacionin në kontroll 2.1%, 2.5 e kështu me radhën, atëherë diskuton për rritjen e pagës minimale dhe pagave tjera. Mirpo, do të di edhe sektori publik, do t'je sharohat e jo, nuk jem, unë tash përpërsëri për e rritë teksoj, se nuk jem kundër rritjes e pagave. Po pagat në sektorin publik rriten me rritjen e produktivitetit në ekonomi. Kur rritet prodhimi, rritet produktiviteti, rriten tatimet, grumbulluan të hira në budget, atë rritin pagat. A me jo ti produktivitet nuk ke, aktivitet ekonomik nuk ke, asë nuk e përkudi marën parat, qeveria për shemën të financuje, ti financuje pagat. A kaluhet të këto një rol realisht gabim si pas jove, qeveria është dëshur më shumë të fokusohet në sektorin privat, subvencionimin e bizneseve, edhe për kundër asaj që ode ekonomike veri përëndimore deklaronte që më shumë duhet të subvencionojnë qeveria tek njerëzit e thjesë, sepse ata nuk kanë para realisht për të blerë tek bizneset. Mos të koncentrohet shumë tek pjesa jonë, që e mbëllë të subvencionimi jonë, sepse tek e fundit përsëri ne mvaremi prej fuqis blerëse. Po, problemi, e diku ka qenë problemi, problemi kryesor ka qenë se tash në këtë periudhë si jena tash, momentarisht, qëfar duhet bëje qeveria? Qeveria momentarisht duhet të stabilizuje ekonomi. Në më thënë, më dalë inflacionin më tepër se 10%. Në më thënë, të hisë spiral të inflacionit, më mundisht të kontrolësh inflacionin. Sikur se tash shmime që janë kaotike në drejqin.
Dhe më thënë nuk e dinë se si përcaktuan çmimin në mënyrë jo ekonomike kështu më radh. Dhe më thënë tash edhe nëse tash plasim sinqerisht, nëse mendon për zhvillim, si ta zhvillim këtë sektor atë sektor këndaj ndaj, është diçka e koti për si se mund të hiqen se nga situata stabilizimi ekonomik. Do të thotë, çdo thotë, do të ketë një stabilizim ekonomik, stabilizim të çmimeve dhe një rritje dinamike me një stabilitet jo as shumë të theksuar ekonomik e cili për shembull do të shkojë në afat të mesëm dhe në afat të gjatë. Ama nëse sot tenton hajde të ulim normat e interesit që këtu më zhvillim. Banka Qendrore e Maqedonisë bën një rritje në këtyre bonave normës së interesit të bonave të sarit. Domethënë nga 1.25 në 0.25 e bën 1.5. Tas përsëri pret ta rritja. Po, në 0.25 edhe për këtë bankat presin ta rrisin 75%. Ajo është benchmark. Normën e interesit apo kamatën presin edhe edhe bankat ta rrisin. Ajo është benchmark. Dhe me thëmë banka kur fillon të prelogërit e kamata, nëse ti një asë shkon si konsumator. Në të se ka banka qëndruare e normën interesit, të bona betesaret 1.75. Ajo në benchmark, pja ti fillon. Të tash bëndim, economic risk, kaç përqin. Political risk, kaç përqin. Dhe vinë deri kur mbrin prelogërit e përfundimtare, vinë 5.5%. Norma interesit. Dhe me thëmë pja ti e fillon. Nëse ato e bëjnë 3%, ti norma ti atër do shkush dhe të marish kredi konsumatore ose kredi investive me normat interesit 7.5-7% e kështu më radhë. Banka Qendrore është determinanta kryesore e përcaktimit normave të interesit në sektorin bankar. Ajo 0.25% që është rritë. Më njerë banka dhe kanë rritë për 0.75. Po, deklaruan para prakesh që duhet rrisin basa sa që ka rritë Banka Qendrore. Rritja normave të interesit në sektor bankar dhe nga anë e Banka Qendrore nën kupton që masë mirë e politikës ekonomike qeveritane e Banka Qendrore në të cilën thot që ne do të shkojmë tash të arrujmë inflacionin, të mbajmë inflacionin në kontrol, të stabilizojmë, mos e shkatrojmë krejt, se sa të ulim normat e interesit dhe të mendojmë për zhvillim. E kuptove zhvillimi? Okay. Kur shkuat në zhvillim, shkuat me ulje të normave të interesit. Për shkuat, ti të bish, nëse ke ti profitin për shkuat 7%, të tapë normën e interesit, për shkuat 2%, 2.5%, me qëllim që të ke shpitim, edhe të hapish një biznes. Ti nuk mund shkojsh të hapish biznes dhe thosh, ej, shqo, unë në fitimin e kam 7%, pero normat e interesit kam 10%. Ti e në start në humbje, ke kostë për 3%, edhe ti nuk fillon biznes. Që ta detyroj unë ti të fillosh biznes, i ulen normat e interesit në mënyrë graduale, jo për një anë, se ne jo mund shkaktuar problemet e caktuara, mos futemi tash për tek teoritë e ekonomisë, që do thotë në mënyrë graduale, atëherë mendon për zhvillim. Tash Banka Qendrore mendon për stabilizim. Edhe krejt ne duhet mendojmë për stabilizim. Mirë po, nëse fillon rritjen e pagave në sektorin e arsimit, në sektorët qirë, krejt që janë tash në... Krejt në grejt, gati krejt. Besoj atërë, atër së ndë mbajnë kontrol normën e inflacionit, edhe besoj që Banka Qendrore të shkuje për sëri do të rritje normat e interesit, me qëllim të të rritje për atë për qarkullimit. A këpëton se tash kur dhe fillusht të rritisht i pagat, dhe rritet konsumi. Kur rritet konsumi, parat ku shkojnë? Shkojnë në bankë. Banka Qendrore në përmjet bonave të sare i tërhek parat nga sistemi bankar. Që me qëllim që përsëri ato të ruajë inflacionin, kupton se ajo ka instrumente, Banka Qendrore në mbajtjen e kontrollit të inflacionit. E mbajtën kontrollin të inflacionit 2001-shin kur kishte politikë ekspansioniste harxhuesh në nënën që të rritën norma e rezervës së detyrueshme, u rritën norma të interesit. Po, sa i dhe mund të ndalojmë pak tek rezervat. Profesor, realisht është pak problematike edhe pjesa e grurit. Realisht qeveria është dashur ligjërisht një herë në vit ose një herë në dy vite të marrë deri në 45.000 tonë rezerva shtetërore. Ata nuk kanë marrë realisht 5.000 deri në 16.000 tonë grur. Është pak kjo problematike që edhe shteti nuk i kanë ndërmarrë hapat e duhur në gjendjen e zakonshme. E kanë fjalën para pandemisë dhe para konfliktit ose luftës më sërbësisht Rusi-Ukrainë. Është se më shumë hudhet përgjithësia gjithmonë tek bursa ndërkombëtare, kanë hipur çmimet në bursë, është pak jemi edhe pak vetë fajtor që nuk e kemi ndërmarr hapat preventiv më përpara. Unë dash ndoshta është shkelë rregullore se kjo rezervat shtetërore, që janë biroja për rezervat shtetërore, ato kanë një rregullore se si duhet punojnë, sa rezerva duhet të kenë, si duhet të kenë kështu më radh. Domethënë ndoshta ti kanë shkelë rregullore dhe kanë bler më pak se sa që ka pas nevojë. Sipas me medicinën, në kryetarit fermerëve, ai. Po, ai do të kishte balancë. Në të cilën në situatë të mungesës së një produkti në treg, kjo biroje për rezerva shtetërore duhet dalë në me ofertën e vet. Për shembull, në periudhën timi kur kam qenë ministër i ekonomisë, kur kishim mungesë të një produkti të caktuar, ne mirë riaktivizoheshim rezervat shtetërore me qëllim që ta stabilizojmë çmimet. Supozojmë vinë një produkt i cili nuk është në treg.
Dhe si shkon qmimi, me një rritet. Për që më i vajt, mungon maj sot. Vaj mund bërje dhe dherë në 5 euro, 7 euro, 10 euro. E ke parasish, kryetare me rezervat shtetura që ja ne ku e kemi vajnë dhe e shesën vajnë, e në mërë e fillon qmimi të stabilizohet dhe të bjerë. Mirë për nënën tjetër, do të pasaj të plosohen ato rezerva shtetërore. Për ndaj, kjo në si thonë biruja për rezerva shtetërore. Do të paraqitet në situata ku ka munges të një produkt i caktuar në treg. Për shembë rastin konkret, gruri, produkteve elementare për jetesë, nuk do thotë kmisha e në vaje, nuk do thotë në vaje kështë një filxana kafe. Po do të produkte të ushqimore, do të bile bile në karburante do të kete. Për shembë në situatë të emergjensës e do të dalë në ndim ekonomisë. E tash, unë se e shua këto nuk kanë rezerva, i ka shkile regulorët, nuk kanë punuar konform regulorëve, me qëllim që ti kenë këto rezerva dhe të intervenojnë në situatët e caktuara. Mirë, po një problem dhe i dalë këti shtetit, i dalë kësa qeveria, edhe rritja borxhit publik, dhe më pritët dherin bitim 63.5%. E ta si dhe levizja më të qie borxhi publik, nëse ka rritja të aktivitetet real ekonomik, ndoshta dhe filluje të ktheje një pjesë të borxhit, ndoshta do të thelohat borxhin dhe mandej, për t'i dhëmë pagat penzionet për t'i pagujt, për t'i dhëmë pagat administratorve ta që bëjnë greje, gjitha tyre, edhe ti dhe putesh e një miliard euro në borxh, vesh me borxhin, dhe më thonë, a e vinë një familje cila do të rritja standardin, mirë po me borxhe. Kjo tash momentalisht, do të rritim pagat, mirë po me borxhe. Për e teksoj, nuk jam kundër rritjes e pagave, mirë po me punë. Po. Jo të rritish pagat, po. Shumë. Unë nuk thëm që nuk bëjmë punë në administratorit, i bëjmë punë në vetë, i bëjmë krejtë. Mirë po më në nënën qëtëra do të të shohë se nuk rritim pagat në periullë krizet. Po. Për shemë të një shpi, ka krizë, për tash da e rritim në standardin. Dëshkim në përpushime, dëshkim në kanale. Periudat krizeve nuk shkojnë në përpushime. Periudat krizeve tenton të stabilizosh, të kalosh atë krizë që pastet mendohet për rritjet pagave, për rritjet të ekonomisë, për zhvillim e kështu me radhë. Jemi duke parë njerësi tek pjesët tona, veçanërisht tek vendbanimet rurale, kanë filluar të mbjellin tokat. Ose si pasojë vetëm e krizës, apo tani më mundohen të rikthehen të kaluarën, apo e shohin vetëm si një pjesë pasioni për të mbjellë tokën, për të para tokën më para, sepse si që shohemi, nuk është se këtu nuk ka patur asë njerë krizë, gjithmonë ka patur krizë, por tani më ka filluar me emergjencë, është vetëm çështje paniku duhet them, apo është vetëm se me të vërtet janë në krizë? Nëse të tëmë në të kvantifikojnë faktorin psikologjik se shka ndohet po, me ato, unë se pak se problem, nëse ekonomisë se ne shohë në kokën e dikujt për shumë, pse ki kam bjellë si vjetë, se nuk kam bjellë si vjetë. Ka filluar. Pa to kam filluar të mbjellin, më të berika ka pak paniku edhe friga, gjë e se mund të kese krisë ushqimin, krisë kësaj, krisë asaj, mund të edhe të rritën shmime. Rritje e shmimeve të put të punojsh tokën. E ke parasysh. Kjo dhe thotë shmime që rritë, në më një lebërtishme edhe pse mos prodhojsh vetë. Dhe prodhësh speca, dhe prodhësh domate, dhe prodhësh grunë, dhe prodhësh gjitha produktet të cilët du t'i prodhësh. Që dhe thot, edhe ajo është një arsije, si zakonisht mere dhe individi, si individ, një në farë në loj mënira i meret me ekonomi, edhe ajo mënirë me ndonë se thot, rritja këtir gjitha të rrisimit, që mos e mbjellë vetë, edhe e mbjellë vetë. Dhe me thënë, kreta motiv, ki motiv është faktor kryesor, se do të rriten shmimet edhe kanë atër motive dhe të mbjellin. Kje prasish, ka motive dhe nbjede për qitë, se qmimet janë nata. Njërë sot, buqit tje di kanë qenë të në përkambur, nga ona e, për shmime vinë, shalqini shqitet 15 denar dhe denar. Me thonë, e di dhe rriti ku subvencionet ku i mershin, ku nuk i mershin, një pjesë i kanë marë, një pjesë nuk i kanë marë, ashtu që nuk kanë qenë të demotivuar. Prasish se kostot të cilët i kushtoshin një bujku në praveje, ishin më të lartë se sa fitimi që i kishin mirë ato produktet finale të cilët i merrte në pjeshtë. Edhe si rezultat e saj nuk ishin motiv, ishin të demoralizuar, unë vëllau ne kam bëjë një kusht që ishin demoralizuar nuk punonte. Po gjithsesi po. Tek pjesa e politikave, e cekët në fillim, a duhet shteti, shumë kemi pas edhe raste në Amerikë, kur shteti ka investuar në tregun e lirë të ekonomisë dhe ka parë se ka bërë më shumë dëm se sa do bëj. Këto zakonisht e përdorin partitë politike të majta. Pasi kemi partitë politike të majta, realisht të gjathët më shumë preferojnë të lënë tregun të lirë ekonomik. Partitë e majta, pasi i kemi në qeveri partitë të majta, është dashur pak të
investojnë në tregun e lirë ekonomik, sa të kudohë në përmjet politikave të tyre, qoftë në përmjet ndërmarjeve publike që i kanë, qoftë në aspektin e bizneseve private, ti themi kështu, është dashur më shumë të jenë të angazhuar në spektrin privat dhe normalisht partneritetin publiko-privat, apo ta lënë tregun e lirë ashtu siç e kanë lënë dhe të arrijë të devalvojë në këtë farë forme kur nuk dihet çmimi i një produkti, në një ndërmarrje është me çmim tjetër, në një shitor është në çmim tjetër, domethënë këtë kaos ekonomik do ta kishte parandaluar sa do të thotë nëse do kishte intervenuar shteti në tregun e lirë të ekonomisë, pasi janë politika të majta para arsyet. Ajo thotë kjo teoria e Adam Smithit, e cili thotë se tregu i lirë është mënyra më e mirë organizimit aktivitetit ekonomik. Partit gjatëtiste, dhe më thonë di koncepte janë ato, gjatëtiste dhe majtiste. Gjatëtiste si zakonisht, atë shkojnë më të prenzisin funksionimin e ekonomisë lirë. Dhe të partit majtiste, në përmjet takseve dhe tatimive, në mënyrë indirekte, tentojnë të zvoglujnë atë diferenëse me klasave të pasurë dhe të varpura. Varpura. Të varpura. Partit gjatëtiste thunë që, nëse ne i tatimin më pak të pasurit, dhe kanë ma tjepër profit të pasurit, ata do të investojnë, do të avem bende të reja punës, pëse njëzit të rinë dhe të japim ne gacem, në mërit gacme, edhe bëjmë, kryim, gjenërojmë parazitën në shoqëri. Partit me tiste, shkojnë në variantën që diritim tatimet, në përmjet tatimeve të kena të ndimojmë shtesës së varpër, por kuritën tatime i lënë të pasurve me më pak, dhe më thënë marrësh nga së pasurit, u apesh të varpërve. Ne e tretojmë atë në konceptin e eficiencës dhe drejtësisë. Eficiencën ekonomike më tepër e mbështesin gjatëtisët, ndërsa majtisët drejtësisë. Ajo, ku duhet të dalësh, e ka ruajtur ideologjinë partijit në pushtet, ideologjinë e majtë. Këto nuk kanë ato në majtë gjatë ideologjinë, dhe me thonë, ki të dojtë tatimin progresiv. Tatimin progresiv është të një i cilë e u takon me tepër petive majtisët, por nuk arriti të realizuj, ki përsëri u këti në tatimin fret. Tatimin e shesht, që do thëtë përsëri ngjeli në atë periudën e funksionimit qeverisë së përparme të Nikola Gruevskit. Që do thëtë tash nuk shohu në dërin dalim këtu në mes gjatistëve dhe majtistëve. Koncepti përzim është, për asie se në Amerikë përshimë në kurvin Trumpi kur erdhë, mënerë bërë një reduktimin e tatimeve, e mbështeti ekonominë e tregut, respektivisht i mbështeti komunitetin e biznesin. Erdhë Obama, Obama Healthcare, dhe Second Agile, i cili për shembull i rriti tatimet dhe dëshironte që të sjellë një sistem shëndetësor, social, edhe për ata që nuk janë të siguruar, që nuk kanë mundësi për shërim, të shërohen. Këtë lipte Obama ta bëj, edhe atyre akuzuashtë nga partijë tjera, se gjuhe se e promovan socializmin, e promovan këtë, që në vendet skandinave ke njëtën situatë, për shumë ku jënë vendet me karakteristikë sociale. Po nuk ama në Amerikë, valla, nëse nuk i siguruar mund vdesësh, edhe nuk ata nuk shumë. Po që vërtet këtë thonë shumica, pasi nuk e kemi, e kemi pa para, si që kemi shumë. E, po këtë vënd e thasi edhe presidenti Obama, si demokrat, kundrejt republikanëve, të cilët asesia, kur e këtë bëni abrogimin ati, ligje edhe sot nuk nëse në përsëri në Amerika është nëse nuk je i siguruar, kje problem, nëse je i siguruar, a mirë po a gje edhe për sistemi është, mund shërua s'ke si cili spital ti që donë, që është publik, që privat. Jo si këtu ne, unë paguj sigurim social, alin jam detyruar në sistemi në shkujt me pages, që duhet me pages? Shkuj unë të zjedhe ke cili spital të shkujt të shërua. Pra dhe të publiko privat, po. Të kalojmë të kajo pjesa që dhe më tash e prekom, por vetëm e prekom si përfaqësisht, pas ta i kom edhe një pjesë të fundit, prof, edhe e mbarojmë. Lidhje me oligarkët. Besoni që nëse mund pak përshikuosit të spjegoni definicionin oligark, edhe besoni se në këto kohë krize kam përfituar vetëm oligarkët këto. Normalisht para prakisht do e zbërtheni se çka janë oligarkët dhe pastaj mund të jepni mendimin dhe definicionin e juaj normalisht. Mendon se ato kanë përfituar më tepër nga kjo krizë. Normal kuptohet se ato janë kompani të mëdha, të cilët ato i përcaktojnë rregullat e lojës. Për të vendit flas, jo për vendit, to i përcaktojnë rregullat e lojës, ato kanë ndikim në plan politik, qoftë ke pjesë e LS, ose më qoftë ke pjesë e PMR-s. Domethënë oligarki edhe në atë pjesë, edhe në këtë pjesë, mirë po pak më ndej janë tot LS dhe MS. Ato i përcaktojnë rregullat e lojës. Për shembull për këtë krizë, për shembull ato paraqitën menjëherë importuesit më ndej. Dhe me thonë tenderat ata i marin, që dhe thot janë më së tepërmi të
mbështetur nga ana e qeverisë. Domethënë oligark janë 4, 5, 6 kompani të cilët e kanë pjesën më të madhe të kapitalit në Republikën e Maqedonisë Veriut. Besoni se ato ndikojnë në ndryshimin e shmimeve? Po. Më shumë se sa, si që thohet, vetëm bursa. Regullat e lues ato i përsetën. Dhe më thënë e kje, Mark Petrolli, cili për shumë reagone. Ju e dini, parës e tipi e shmimi, e më njerë i ndali shqitjet krej. Dhe më thënë, ajo është një oligark, i cili ka influencë dhe ndikim. Për shumë, tash kemi problem, ka problem qeveria një kësish me këtë gazetësin, sa është, së më kujtuat bashkëemri, si e kishte, sa aksionera është Mark Petrolli, sa është qeveria, dhe më thëmë problemin atyreve ndryshme. Ka nga oligarkët të cilët kanë ndikim dhe influencët e vete, për shembull në përcaktime e regove të lujes, në kuadrët e ekonomisë të tregut, ku ata përfitojmë në periudet krizeve, dhe në periudet inflacionit dhe kush fiton, fiton i pasurin. Po, mundin... A varfëruat e ndimet e për i varur, përndaj inflacionin mirë, sjarot dhe shqyqusit të kënë qartë, se goditet në periudet e inflacionit masa e varur. Ata të cilët nuk kanë rrogë, ata të cilët i kanë rrogën minimale, ata të cilët kanë probleme me koston e jetesës, ato i godet ma tepër, nuk i godet plasën e pasurin. Në periudet e inflacionit, atë që tha pak para ti, oligarkët pasurojnë dhe ma tepër. Presis, ato i kanë i përcaktuin regullat e lujës dhe ato ndikojnë kanë influencë në ekonomi. Një nëmpeqe në lidhje me këtë pjeqe, besoni se më shumë këtu ka monopole apo oligopole? Këtu ka oligopole, monopole nuk ka, monopole është vetëm kjo e banoja, në të cilën ka metodologi të caktuar, në përcaktimin e çmimit të rrimës elektrike, edhe ati, ja ishtë ka metodologi e caktuar, sa në çmimi i kësaj barelit në bjezën dërkomtare, plus përshimë kaq përçinë të është 6% dhe të vendojsh kostën që e kanë ato, përshimë që hanë, që pinë, që lëvizin, u thime zitare këshme rrath, dhe plus 1% të të fitin një omë. Një pjesë të fundi, prof, edhe e mbaro... Kjo, dhe më thotë, monopole është kjo. Monopole në si definicion në bas ligjit në Republikën e Maqedonisë është nëse një kompani e mbron tregun me të përse 70%, logaritet si monopole. E, atëherë duhet kjo në ka organi kunder kopizimit të konkurencës lirë, edhe drejtoria kunder monopoleve, e cila duhet të kontrolojë firmet, e nëse firme ka kalu tregun me të përse 70%, atëherë duhet të tatimoje, më njerë, tjamare atë pjesë. Edhe këtu i kemi rastin, është rasti kësaj, si thonë, mund paraqitet monopol, nëse ne krijojmë kartel, për shembull, onje me anjishin, me tihomin. E kështu me radhë, mirë, po ato nuk kanë kartel. Momentalisht, nuk e shoh se kanë monopol, po ato janë oligopol. Janë kompani të fuqishme, ku shumë vështirë mund të përtojsh në rregun e tyre, ato mbrohen me ulje çmime, do të thonë kanë procedurat e veta të mbrojtjes. Profesor, pyetja e fundit. Barierave, në fakt, bariera kanë ato të fuqishme, s'në të përtojsh. Ke avje kompani, s'në të përtojsh ke tihomin, s'në të përtojsh. E kujton, nesër ti vendosish, do të bësh biznes po. Problem ti. Okej, prof, pyetja fundit është i cë komi trajtuam problematikat, por lidhje se mund t'a jepni një mendim tuajin, normalisht duke bazuar në shkencën që jeni duke bërë gjithë të vite, si mund t'jesë zgjidhja e kapërcimit, ose nëse nuk mund të kapërcej prej kësaj krize, si mund t'jesë zgjidhja për zbutje në kësaj krize, si pas kontështërimit kjo. Nëse më pjetër mu ushqimet krisuare që shfizon që djetarët, në Republikën e Maqedonisë Veriut, duhet më të atimua, të vëshejet zjerot, ngjelit gjerë në përfundimin e krizës. Te pjesa e karburanteve nuk është thjesht të vëshëja të ngulcët për fillimin. Dhe më thënë dhe zvogluat e si pidoni zvogluat në rritën e kodit qka. Edhe ati duhet të menduat në lidhje me akcizën, mos përdurët akcizën. Tërsa të vëshëja të ngjelja, si të vëshë ke karburantet. Duhet menduat ke rrima. Për shumë, mos jetë 8-9%, po 5% ose diçka, ose të jenë të liruara. Dhe më thënë, kjo ushqimet krijesore, numërohen kjo ushqime, është buka, vaj, sheqeri, kripa, çdo që konsumojmë, qytetarët e ka thotë se zero. Pastaj shkohet ke nafta. Për shembull, ke nafta të hiqet aksiza, ke benzina mund ngelja dhe të bëshoj aksiza. Mirë, po ke nafta të ngelja të bëshoj. Të bëshoj ama duhet shqiptohet, të analizohet gjithë ato skenario të për llogaritin e të shohësh për shembull realisht se çka duhet zvogluar, çka nuk duhet zvogluar. Mirë, për ushqimet nuk diskutohet. Ushqimet krijesore, tash në këtë periudhën e krizave duhet që të mos ketë
të vëshëm. Jo ngrirje e marrë, se jo është e problem. Vete atë nuk duhet të diskutoj për asë se nuk e shansë të të kontrolush komunitetin e biznesit, sa ngri marrën, a ka marrë qero, a ka marrë kujtë qka. Po atë zoglova atë njëtë. Po, për është ka ki donohën shumë supermarkete, për është ka shumë suni kontrolohën. Të vëshën e të kinë zero, ke buka, ke kripa, shqeqiri, kapja, që të gjithë konsumojnë qytetarët, ma tepër, dë numrohen numëri produkteve dhe të diskutohet çështja e naftës. Se nafta për shembull përdoret në prodhimin e produkteve ushqimore, ku për shembull ajo ndikon më në rritjen e çmimeve. E tash nuk jam për të vëshën, për asaj se të vëshën është problem. Problemi vetë se letë është të largosh të vëshën, ta bërgosh. Mirë po pastaj vështirë ta kthesh. Ço tash u kthi më njëherë u po mos e largosh për kosin, ose e largon për herë ose për rritje rapide pa të çmimit më njëherë. Që do thot, e di duhet në këtë drejtim të mendoje që veria dhe të bëhet një farë skenerje, simulacion bile, hajle e punën e naftës dhe benzinës. Pjesët tjera, biznesit, ka shumë problem. Kërime elektrike, atash e bëjnë tre kategori, kategoria par, kategoria e dhe kategoria tret, mirë po mendohet edhe të vëshoja. Të vëshoja 18% ka rime elektrike. Dhe me thonë, është një rritje me njëherë drejtë për së drejtë e qmimi për 18%. Edhe nuk dohet aty shqyqohet, edhe nuk të shqyqohet vetëm karakterin fiskal sa të grumlojmë tira. Po të shumë se sa mund tash të ndimojmë, se nëse në ti tash, nëse unë ti marrë ti e një individ, nëse ti marrë parat në përmjet rrimës elektrike, edhe në bëjnë mund të vëshuje si shtetë. Po nëse ti leun ato parat ti të konsumojsh diçka që dhe përsëri unë dhe marrë të 18%. Dhe më thënë në men konsumin e një produkti tjetër. Përveç një pa mund atë ndihmojnë standardin tonë. Po, përveç të vëshës në produkte, besoni si duhet bjerë edhe të temi në për kompanit private, të temi personal, të temi tjera. Si ishim një këtë... A gjithë ba mirë më zngucën, e janë të temi personal, janë të temi në pak. Kuptonë, edhe tash nëse edhe, dhe më thëmë, bëjnë diri të shumë... Nuk kando një efekt... Distorzimi i të temive, kje për asë ishte, komunitet i biznesit tash punuan, problemi janë mund të netë blejnë. Tash duhet, ti qështë duhet t'i dëllim. Dëllimi parë, kur ishë COVID-19, kishin problem këtë kompanit, prodhimi, e këshu me ratë. Edhe kishte prodhimi kusimi, konsumi. Tash me rritin e shmimeve, ka prodhimi agregata, kjo kërkesa agregate. Dhe më tonë, sa dhe blim ne? Nëse rritin e shmimeve, dhe blim e pa. E tash, unë jo rasish kërë thema tonë, diri t'i ku ke ulljet atimeve, ke këto produkte të konsumohet ma tepër, e rritin pak atë të pricën konsumatore, ne i themi, ndryshe, mirëqenjen e konsumatorit. Kur da ullim ne 18%, për shemë, në 5%, ose ke rima, se rezultatja saj unë dhe të rriti të pricën tonë. Qa 18% që da pagushe ti në atë logarin tuaj fiskale, në atë logarin e rimës elektrike, për shemë, nëse në 100%, herë 18%, 18 euro, 18 euro të blisht të qka qeter, për së rrit dhe konsumush dhe dhe shkuet të atim ke qeveria. Që dhe thotë, duhet shiet në këtë aspekt. Dhe me thonë që çka mund të ndihmohet në këto situata të krize të qytetarit, respektivisht popullit, i cili gjendet në një situatë jashtëzakonisht të vështirë. Pastaj kemi edhe migrimin e mëdhaja, ku migron rinia. Po mund vazhdoni, mund të jepni edhe një mesazh të juaj në aspektin ekonomik rreth tyre që kanë mbetur, por edhe nëse doni për ato që kanë ikur. Po tani momentalisht komuniteti biznesit do të jetë i detyruar të rritje pagat. Mos rritje e pagave nuk dhe të kjetë punduar. Dhe jesit dhe gjëruar gjej punduar për shumë nga vendet qira. Ashtu që, ata nëse pillojnë të rritën pagat, dhe pillojnë të ngadalsohet migrimi i rinis. Përse se pagat i kjetë kushtet tu. Dhe një pjesa atyre, pasi të pillojnë edhe të kthehen. Mi për kjo proces, të si nuk mund të ndalë as kush. Ti, mi në tëndë, nuk mund të ndalë se dhe shkujnë përëndima ju. Mi pa e kur dhe shkuja, gjithë dhe shua 1.400 euro në McDonald's të përnu një paga e këndë e ndë, kur dhe thote që 1.400 euro më mund t'i marrë dhe një të tua, pa e të tërë gradualisht të pilloj që të këthet. Mirë po, për këthimin asaj, ne kur themi standart jesuar, nuk është qimë në atë aspektin se farë këmishe pantolonës se këpuc bajsh, edhe së farë me qka ushqesh, po së farë shëndetësi e ke, farë arsimi e ke, dhe më thonë, sfarë infrastrukturë e ke, dhe më thonë, shumë faktorë ndikojnë në mërqenjën e një shoqërie. Dhe thotë, nuk është vetëm ajo, unë kom, okej, teshat i kam mire, këmishën i kam mire, mi përnënë në qëtër nuk kom rrugë për shku në shpi. Ose nuk kom transport publik, ose nuk kom metro, ose nuk kom... E kje për asishtë, që dhe thotë, shkoj në spital si kam kushtet si duhet. Shkoj në nërsim, ku më bëhatë mësimi, ku nuk bëhatë mësimi, ku e këshumëra, dhe me thonë, flasë për
shkon filluarët mesme, ka universitetet këtu edhe online, ndesë të tekse dhe i mbamësime, dhe kipër, të kipër rësishë. Problematikë, ka. Me se më duke online, ka shku për ishin të fakultete ku i mbashin mësimin e ndë online, i cili është nonsens, dhe më thënë, nuk shohë virus, ma nuk shohë pandemija, është në përpondim të sipër, ma ashtu që mësimi duhet bëhet si mësim, si duhet. Profesor, faleminderit shumë që pranohet ftesat, faleminderit që bashkëbisedua këtu me ne. Shpresojmë që do të kemi përsëri këtu. Ok, faleminderit për ftesën. E kaloni sa më mirë. Gostë nderuar, jemi në fundin e emisionit në Tribun, rishihemi në emisionin e ardhshëm.